Profesor Gjafa, sot mysafir në Shkodër, një ndeshje të rrezikuar, dy luftuar, por në fund u dorëzuat. U dorëzuam, më vjen keq për ndeshjen vetëm sepse pjesën e parë nuk është se e luajtëm siç duhet ta luajmë, luajtëm me shumë frikë kundrejt një kundërshtari, pasi me traditë si Vllaznia dhe mbase kjo ndikoi dhe ke personaliteti i lojtarëve, do të ishim pak më të guximshëm. Ndeshje luftuar, ndeshje korrekte. Ju uroj suksese kjo pjesë Vllaznisë, por që ne nuk mbarojmë sot, vazhdojmë rrugtimin. Po bëjmë punë të mirë, skuadra më ka dhënë përgjigje të mira nga ndeshja në ndeshje. Sot duhet të fshi 45 minutat e para dhe të vazhdojmë këto 45 minutat e dyta ashtu si reaguam pjesën e dytë. Në fakt pozita juaj është për të vlerësuar në treshen më të mirë. Që në fillim kur ka marr përsipër këtë detyrë, më fjalë është ka qenë një projekt serioz nga klubi, siç ka filluar që nga skuadra e parë, nga presidenca, ashtu edhe tek ekipi U21 dhe ekipi Zinxhir. Dhe kjo më ka pëlqyer që e kanë pranuar këtë detyrë. Dhe ato pozita që kemi janë saj të grupit. Kemi një grup të mirë lojtarësh, një grup që vjen pjesa më e madhe nga breza Zinxhir të kësaj skuadre, Dvorës, por dhe nga lojtarë që kemi afruar nga skuadrat e kryeqytetit, nga grup moshat e skuadrave të kryeqytetit, dhe shpresojmë që të bëjmë sa më mirë. Pse jo ta ngrejmë ashtu siç është objektivi i klubit, tjetër edhe objektivi jon personal. Profesor, është objektiv titulli me këtë grup mosh apo jo? Shiko, në radhë të parë ne duhet të shërbejmë skuadrës së parë duke evidentuar element cilësor që t'i shërbejnë ekipit të parë. Kjo është objektivi kryesor. Pastaj sa më shumë fitore të marrin dhe lojtarët rriten nga ana psikologjike, rriten dhe në mentalitet që t'i shërbejnë nëse ekipit të parë dhe pse jo t'na shërbejnë dhe neve. Tani, është herë të themi jemi për titull apo para kësaj ndeshje ishim në vend tretë, objektivi është jemi sa më lart dhe këto lojtarë të krijojnë personalitet që t'i shërbejnë në një të ardhme skuadrës ekipit parë, ashtu siç i shërben çdo skuadër, çdo grup moshe e akademisë. Shohim të ardhme se çfarë do thotë ardhmja, nuk e di. Un kam besim ke kjo skuadër që është më e rëndësishmja, ke këto djem dhë me këtë besim do ta çojmë deri në fund. Po se më çe përflasim për skuadrën e parë, dy skuadranët e Rabosha dhe Çardaku, duket se po spikasin tek Vora. Shikoj, janë lojtar, Rabosha është një lojtar që e ka eksperiencën e dur dhe ka vite që luan dhe nuk është se e zbulojmë sot, kudo që ka qenë ka bën mirë dhe vazhdon të bëjë mirë sepse është një lojtar me cilësi shumë të mira dhe i shërben skuadrës, ndërsa dhe Raboshën e njohin kohën kur ishte 17 vjeç që u ofrua nga Bylis. Po jap ato që ishin pritshmërit, nuk është se po evidentohet sot dhe është merit e Vorës, është merit e tij në radhë të parë që u bë vite që bën po luan me nivele të mira te ekipi Bylisit dhe po vazhdon të bëjë po ato paraqitje që ka bër. Janë një ndihmë shumë e madhe, shpresojmë që edhe me ndihmën e tyre dhe me pjesën tjetër të skuadrës, ku është një skuadër me të vërtetë që ka lojtar cilësor, të arrijë ai objektiv që është vënë nga klubi. Suksese. Suksese edhe juve. Faleminderit.